Zotitairi sot me Kryeministrin Abdullah Hoti keni zhvilluar vizitë zyrtare në Bruxell. Me këndu takuat dhe për çka diskutuat? Sot bashkarisht me Kryeministrin Hoti kemi pasur takime të ngjeshura në Parlamentin Evropian. Kemi takuar kryetarin e Parlamentit Evropian, zotin David Sassoli, me cilin kemi diskutuar për çështje që ndërlidhen me integrimin evropian, por në veçanti theksi ka qenë tek liberalizimi viza. Kemi theksuar se si Kosovë, si qeveri, i kemi përmbyllë të gjitha kriteret dhe kërkesat që kanë qenë nga Komisioni Evropian, dhe tani është në dorën e Unionit Evropian që këtë ndohë, po ashtu do të thotë i kemi njoftu edhe për zhvillimet politike në vend edhe në raport me agendën evropiane. A është diskutuar për ndonjë datë se kur mund të dalë çështja e liberalizimit të vizave në Këshillin e Evropës? Jo, nuk ka pas diskutim për datën, mirë po ajo që mund konfirmoj qytetarët e Kosovës është se në Parlamentin Evropian, vetë presidenti i Parlamentit Evropian, mirë po edhe grupi i miqësisë për Kosovën, i udhëhequr nga deputeti Mandra, janë plotësisht pro liberalizimit vizave, janë në DNI, se në fakt kjo është një padrejtësi që i bëhet Kosovës, është një vendim që në fakt tash është në nivelin bilateral, dhe në këtë aspekt u zotuan se edhe ata, mirë po edhe ne, do të punojmë më shumë veçantitëmon me disa shtete në mënyrë që kjo të ndodhë në presidencën e Gjermanisë. Por nuk ka konfirmime, nuk ka data, ajo që dua të them po ashtu është se në Parlamentin Evropian patëm një takim shumë të mirë edhe me disa deputet të IPP-së, mirë po ishte prezente edhe raportusja për Kosovën nga Parlamenti Evropian, ishte një debat i hapur, u diskutua për arritjet, mirë po ashtu edhe për kushtimin në rritjet që duhet vjen nga Bashkimi Evropian. Një takim i radhës, po ashtu është në Komisionin për punë të jashme, ku pritet do të thotë që të vallëzojmë argumentet politike, po njëkohësisht edhe njëherë të riforcojmë kërkesën tonë për liberalizim viza. Zoti Tahiri, a është hap tema e procesit të dialogut Kosovë-Serbi? Dialogu si çështje e integrimit evropian nuk është hap, mirë po kryeministri Hoti i ka njoftuar edhe deputetet në takimin e parë, edhe presidentin e Parlamentit Evropian për zhvillimet rreth dialogut dhe për kërkesën tonë që dialogu të përfundojë sa më shpejt që është e mundur, me njëjen reciproke dhe pa jetëzgjatësi të madhe, për shkak se kemi humbë shumë kohë dhe tani është me rëndësi që ndodhë epilogut një të ndodhë njëja reciproke mes dy vendeve. A kishte ndonjë koment nga zyrtarët e Bashkimit Evropian për marrëveshjen e arritur në Shtëpinë e Bardhë midis Kosovës dhe Serbisë? Nuk kemi hi në detaje, agenda jonë, synimi jonë, tema tona kryesore kanë qenë të lidhura me ndimin e Unionit Evropian që i ka japë Kosovës, me planifikimin për programet e reja financiare që i ka bëja në Kosovë dhe djetën ko për liberalizim në vizave. Zoti Tahiri, zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano ka deklaruar se Kosova nuk mund të aplikoj për antarësim në Bashkimin Evropian, si pas ti për shkak se janë ende 5 shtetet antare të këti unioni të cilat nuk e ka njohur Kosovën shtetë. Si e vlerësoni këtë qasje të Bashkimit Evropian? Ky zëdhënësi nderuar e ka plotësisht gabim, për shkak se agenda evropiane për Kosovën datën që nga samiti Selanikut, me tani Kosova ka shku shumë për para, nuk dalën në asni rëthon dhe në asni kontekst me vendet tjera Balkanit përëndimor, pra ka plotësisht gabim, këtu nuk u tha asni koment për këtim, për shkak se aspiratat e Kosovës për Unionin Evropian, jo është Kosovës e qeveris për të poplit të janë të pa negociushme, kështu që në këtim nuk e kemi bisedu, nuk është ngritur dhe mendoj që ka plotësisht gabim. Shkuarja juaj në Bruxell me Kryeministrin Hoti vije pas kritikave që ka dhënë kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj për Kryeministrin Hoti se në takimet në Bruxell nuk ka shumë transparencë. A dëshmon kjo vizitë se janë relaksuar raportet e koalicionit? Jo, nuk lidhet absolutisht me këtë temë. Ne kemi planifikuar këtë vizitë tani që dy javë. Ne jemi ka shkuar bashkë me Kryeministrin tashe dy javë, portfolja ime lidhet me reformat e Bashkimit Evropian, me punë që i kombon këtë temë, punë që i planifikojmë që qeverimi e bo, pra në këtë temë, për tëtë nuk jemi absolutisht nuk ka asë një ndasi.
Zoti Tahiri, mos pajtimet e fundit për dialogun midis AK-s dhe LDK-s, a kanë ndikuar në bashkëqeverisje? Shko të jemë të koalicioni, këna kemë detyra dhe përgjësi që ne e ka dhonë kuvendi. Unë e kam një detyrë që e kam pranë qeverisë. Koalicioni vazhdojnë, do të diskutimet vazhdojnë, kanë me vazhdu ende kundërshtimet dhe argumentet pro dhe kënë, se këtu i kemi për të mirë venit, nuk i kemi për të mirë tas kujt, as për merita me marrë dikush as ma pak, sa ma shumë që ka debat, sa ma shumë që ka kundërshtim me argumente me fort të Kosovar. Në Bruxelles jem një, Abdullah Hoti, Besnik Tahiri, AK-ja, LDK-ja është një.